Unë të heq apelen për punën që ti bën Sokol, se është e jashtëzakonshme, po pyetja lind vetvetiu që gjithë kjo punë kaq e madhe që ti bën tashmë për të shërbyer dhe Kosovës, sa rëndon në xhepin tënd? Pra se bëhet fjalë për 178 qenë deltar i lirë. Është për zbuluar pak edhe ushqyerjen e tyre, sa janë shpenzimet e tua? Është një kosto jashtëzakonisht vështirë përballueshme për individ. Po. Unë jam një individ që funksionoj brenda familjes time me të ardhurat personale. Përposhtë kostos materiale, ajo që është shumë vështirë përballueshme është edhe puna dhe koha që unë duhet gjetur që t'jem me ta. Sepse ka njerëz që kanë lekët dhe japin lekët dhe nuk është as pak e vështirë kjo. Sepse unë kam një kosto mujore dhe 1.500 euro në muaj. 1.500 euro në muaj. Dikush këto, minimale që ajo. Dikush këto lekë e harxhon për qef. I ka dhe i harxhon, por puna që unë bëj me ta është shumë Sokol, çfarë ushqimi duhet të konsumoj një qen deltar i lirë? Deltar i lirë ka nevojë për të paktën 400 gram proteinë në ditë të pastër. Dhe ti ato u asiguron barët se ti ke rrethonat. Unë i ushqej me misht të pastër, të freskët. Me misht. Misht të cilin e blej si produkt i dytë. Është një kock dhe misht i bluar të cilin unë e blej dhe e sjell dhe u jap të freskët. Pastaj është edhe ushqimi i fibrave, që ka të bëjë me drithrat. Të paktën një javë duhet t'ju jap drithra që të konsumojnë fibrat për zorë. Pastaj është edhe pjesa e kostos barave, të cilat ka nevojë që në mënyrë permanente këta të konsumojnë. Pra ishtë ndëruar dhe në një veteriner, le themi kështu, duke ditur specifikat. Kam kryer së fundmi një shkollë 3 mujore për veterin. Sa mirë. Kam marrë një certifikat, sepse është e pamundur që veterinarit të vijë çdo ditë dhe ti kontrolloj. Shiko, Sokol, doja të pyesja, ndoshta edhe për emocionet e tua të para, e mban mend ndoshta edhe kur ke marrë qenin e parë edhe është bërë pjesë e jetës tënde, le të themi kështu, dhe nëse është ende aty vërdall mes të tjerëve? Ja, unë qenë e parë në ferm, 3 ekzemplarët e parë i ka marrë me dragash. Më ka siguruar kryetari i dragashit, maleve të Sharit atje, Begjet Gjeladini, por unë jam shoqëruar me dentarë shumë më herët se sa ky projekt. Realisht babi im ka qenë një merakli shumë i madh i kafshëve, dhe ai është që na i ka sjellë së pari në familje dentarë të lirë, por unë kam qenë 5 vjeçar. Dhe që atëherë asnjëherë familja jonë s'ka mbetur pa një dentar i lirë, i cili na ka shoqëruar vazhdimisht gjatë gjithë udhëtimit tonë si familja. I ke vendosë emra? Apo se janë shumë për të vendosë emra? Po, secili dentar ka librezën e vet, ka mikrochipin identifikues. Në fermë gjithçka punohet në mënyrë profesionale. Këtu nuk ka qenë ilegal, nuk ka qenë të rastësishëm. Shumë e bukur. Pjesë e dentarëve janë adoptuar nga fermer, nga familjarë të saktuar, dikun mbi 50 janë që i kemi adoptuar. Po do na prezantosh ndonjë? Legale. Çfarë emrash? Jam shumë kurioz, çfarë emrash kanë? Kam pak problem që ta kthej kamerën në pjesën tjetër. Po, e kam të qartë. Sepse nuk e di a mund ta kthej sipas aplikacionit që ma keni dhënë ju. Nëse thonë me dëshirë dua prezantoja dentar. Nëse regjia më konfirmon që mund ta kthej telefonin Sokoli? Po. Po tani na thuaj si ka emrin për shkak janë 2 aty, 2 qenushim, po shikoj. Kjo është Kukia dhe Bashi. Kukia dhe Bashi janë dentar, Kukia dhe Bashi janë dentar i lirë të një sorte jashtëzakonisht të veçantë. Bashi ka mbi 12% të gjeneve të ujkut dhe është vetëm 10 muaj, sa është i madh. Ndërsa Ukia është gjithashtu një deltare i lire 2 vjet, e cila ka mbi 40% të gjeneve të ujkut. Wow. Mbi 40%. Janë jashtëzakonisht dentar i lirë të veçantë, specifik. Pastaj këtu kemi një tjetër dentar i lirë që është Rudi,
Sa i bukur që ka Rudi. Është i mrekullueshëm. Këtu prapa me e kemi edhe Ulkonja. Ulkonja, hajde. Ulkonja. Se di sa mund të Ulkonja është... Ulkonja, hajde. Ulkonja është një deltare tipike me mbi 50% të gjeneve të ujkut. Të kemi deltare i lirë trup bardh, të cilët kanë ngjyrë të bardhë. Noa, fantastik. Janë zakonisht të veçantë. Sokol, ndërkohë që po na tregon ndërkohë që po na i tregon, kam pyetjen për faktin si i ndan ti nëpër kafazët respektiv të tyre, se kam përshtypjen që mbase nëse ata lihen të lirë, edhe nëse nuk ruhen disa distanca të caktuara mbase mes llojeve të ndryshme, mundet të kenë ato përplasjet e tyre për territor, ose nuk e di se si funksionon eksaktësisht. Mund të çiftohen, po. Po. Është shumë specifike sepse këta deltar të gjithë janë potent. Asnjë deltar nuk është i kastruar, si që ndodh nëpër ferma zakonisht. Të gjithë deltarët janë aktiv dhe janë shumica e deltarëve, si thash edhe më herët, kanë lindur në fermë dhe këta e din saktë se si duhet jetohet brenda kafazit. Jeta e tyre është adoptuar brenda kafazit. Dhe kjo ma lehtëson shumë punën,